Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Shqip në Dritare Televizion. Do t'jemi sot një tjetër intervistë me Vlora. Nuk e di pse, po jam përqendruar shumë intervista në Vlorë. Me sa duket, ka pasur shumë heroizëm në Vlorë, heroizëm për të mbijetuar, heroizëm për jetën, emër të jetës, çfarë nuk bëhet. Kam paguar çmim të fortë lënjatët. Shqiptarët kanë paguar çmim të fortë. Ndërsa ne intervistojmë, tregojmë njerëz me histori njerëzore, histori deti, histori mbijetese, histori jete, vazhdojnë edhe propozimet. Për shembull ishte Armandi në Greqi, i cili na propozoi të flasim me zotin Kastriot Zilja, një histori e jashtëzakonshme, tha ai. Zoti Kastriot, përshëndetje, mirë se erdhët në Shqip. Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithë. Ne folëm pak më parë edhe ju e njihni Armandin, ai ka qenë dhe u ka takuar në Venecia, e di historinë tuaj. Duam ta njohim të gjithë, duam ta dimë të gjithë. Ne jemi në këtë lidhje Skype, ju jeni në Vlorë tani? Në Vlorë. Në Vlorë. Jam në Vlorë. Ju jeni në Vlorë për një motiv, për ta për shkollën e vetës. Ja, e filloj mirë nga lindja në Vlorë. Ju keni lindur në Vlorë? Po, po. Jam i lindur në Vlorë, e rritur, e edukuar dhe e i shkolluar në Vlorë. Ku jeni shkolluar? Kam mbaruar liceun artistik. Liceun artistik në Vlorë. Në Vlorë, në Vlorë. Edhe parasetike kam pas punuar në tek sektori pikturës atje ku ka qenë dekori i qytetit. Ku ishte dekori i qytetit? Mos ishte aty afër liceut tek rruga tek jo tek dekori i qytetit ka qenë tek xhamia e prishur në Muradije. Ah, në Muradije. Ushtruga muze sot. Po. Po, po, po. Është një xhami që ka qenë xhami e prishur, ashtu e kanë erisisë. Ka pasur xhami të prishur atje? Po, edhe prindit e mi thonë që kush prishur xhamia ka rënë tërmet në Vlorë. O, që historish. Ja, shikoj një vlonjate që di ka që pak histori për Vlorën, si puna ime. Unë kam ikur e vogël, në fakt. Shumë e vogël. Edhe pak di, po për herë mësoj nga një gjë të re dhe për herë mrekullohem me Vlorën edhe me Vlonjatët. Sa vjeç ishit ju kur erdhi 90-ta dhe ku ju gjeti? Unë kam qenë 24 vjeç. 24 vjeç, 90-ta. Kur erdhi 90-ta kam qenë 24 vjeç dhe me të drejtën ne nuk kuptuam shumë se s'kishim shumë lajme atëherë, nuk jepte njëri lajme. Sidomos atëherë regjimi edhe mundohej ti mbulonte, kamuflonte, pastaj bën atë strategjin ata që krijuan shumë partije të tjera, ku krijuan vetë nga regjimi. Nuk doli nga populli, me thënë drejtën, dhe kjo mua më bindi për ta lënë në vendin se pashë nuk do kishte shpresa të vërteta për shqiptarët. Kështu që vendosët të ikni, në atë kohë nga Vlora ikej në gjitha mënyrat, cila që mënyra juaj? Jo, në më thërë në kohën time, unë jam skelar shumë i vjetër, i matë ka lindur në skelë, i në gjysh. Ama, ndjes, ishte dhe një, nuk e di, ju ka qëlluar të shikonit në Shqip një zotri Gjavara, edhe aje e tha në këtë mënyrë, unë jam skelar. Dhe nuk ka si skela, tha. Ne skelarët kemi, të qënurit skelar kemi një krenari, nuk e di përse në lindë kjo, po që të vetë përse, po është diçka që e kemi në DNA. Skelar. Nuk ka se skela. Ka shon tani që është bërë e bukur. Jo, tha, skela ka qenë shumë e bukur gjithmonë. Ka qenë shumë e bukur skela. Ka qenë shumë e bukur. Unë kam qenë shumë i vogël, ku ka qenë komando e portit, komando e marinës, e tjera, tjera, që besoj juve nuk i keni arritur. Po skela ka patur një arkitektur shumë të si edhe si Vlora, si edhe si rruga Vlorë skele, tjera, kanë patur një arkitektur shumë të bukur dhe godina shumë të bukur. Që u prishën gjatë kohës regjimit, shumica, me gjitha të prapë, në skela ka patur një hapsirë shumë të madhe, shumë të bukur. Edhe si arkitektur. Si li e skela atërë, si i bëj, apo s'kishe që bëjë më në skela? Skela u bë befas shumë e vogël? Jo, unë kur kam ikur me shumë peqarë dhe nga ndikë. Edhe njëra nga arsye që janë këthyrë, të ashtë i besoj kjo është një ndjenjë brendshme që më thiri të kthehem. Besoj se është dhe kjo arsye shumë e rëndësishme në veten time.
Besoi në atë periudhë ishte nuk e di se si ja u kanë rrëfyer juve, po Jo, do ma rafeni ju sot, nuk ka rëndësi, do ma tregoni ju jo, momentet. si e kam përjetuar unë. Në atë periudhë unë e kam përjetuar goxha të trysnuar, domethënë ishte qarqe që nuk doni që të ndryshohej, ishte qarqe që po ndryshoni se përfitonin. Ishte, domethënë kishte shumë ishte një rrëmuj idesh që asnjë s'kupton se çfarë po bëj. Ndërkohë, si i ri 24 vjeç, besoj si shumë të rinj moshatar fëmit, shpresonim që të ndryshojë diçka, se e kishim kuptuar ormai tashmë, kishim kuptuar që nuk kishim ndonjë perspektivë. Domethënë kishim ngecur në atë jetën monotone të varfër në të gjitha kuptimet, domethënë si nga ana artistike, si nga ana sportive, e nga të gjitha anët e tjera, do më të njëshim, kishte ngecur jeta. Unë jam i kësaj përshtypje që ne mund të bënim shumë më shumë dhe e shikonim që kishim çdo gjë të mbyllur. Edhe si nga ana e mentalitetit që u krijuar gjatë gjithë periudhës së regjimit komunist, edhe nga vetë njerëzit që nuk mundën më dhe nuk dëshironin më të krijonin diçka për vetë tyra apo të tesni përpara. U shkonte mirë ajo jetë. Nësa neve nuk ta shkonte mirë dhe shikoheshim nga regjimi si personazhe të rrezikshme që mund të zgjonim dëshira të padëshirueshme nga ta. Edhe kemi qenë gjithmonë të pristinuar, gjithmonë të kontrolluar në ato që thoshim. Për shembull, unë diku thash në një vend që pse neve s'kemi pashaporta, se ne kishim vetëm një letër njoftimet atyre. Edhe kjo më bë si, domethënë, e morën për donin të më dënonin për agitacion propagandë. Në sa viti? Nuk e bër. Po, në 89. 89. 89 Po sa, ditë. akoma Fundi dënonin 89? 89. 89 po, ishte rënë muri Berlinit, por nuk ishte rënë regjimi jonë. Ne nuk e dinim që kishte rënë muri Berlinit 89. Kur vendos të Edhe ikësh, më intereson shumë të di momenti kur ti vendos të ikësh dhe mënyra se si ike. unë nuk doja, si që thash, nuk doja të ika dhe të gjitha anijet që u nisën nga skela, se shumica janë nisën nga skela. E filluar me kaninën, ka qenë një anijet transporti 2700 tonëshe, u morë nga disa peshkatarë që punonin në portin e Vlorës, portin e skelës. Edhe atë ditë është qelluar ajo anije dhe është vrarë njëri nga komshitë e mi, Bardhi Xhelini. Ka shkuar në Itali i vrarë, vdekur nga plumat e katërsilurusit Sazan. Pastaj u morën anije të tjera, domethënë kishim lajme që do nisej kjo, do nisej ajo, u nis Guroria, Patimon, ande nga Radhima, u nis rimorkiatori, janë, domethënë ishin shumë tragjedira. Mirë, rimorkiatori ka qenë një mrekulli që ka mbritur atje pa ma ta kanë ndenjur disa ditë dhe humbën të gjitha lidhjet dhe kanë dalë monopoli, se nuk ishin as busull Më të fal, mirë. kush ishte rimorkiatori? Çfarë ishte? Rimorkiatori ka qenë një anije që e përdorët e porti i Vlorës, po më duket se ishte nomenklaturën e portit Durrësit, që ndihmonte në përporte rimorkiatorët janë të thirrur për të shoqëruar anijet e mëdha kur futen dhe kur dalin nga porti. Ah, për të thjesht për të Janë treguar rrugën. Dhe ata me jo, rimorkiatori ikën. më tepër për asistencë, dhe janë anije që çajnë dhe dete të rënda, dete të mëdha me stuit të mëdha, janë anije shumë sikuta. Po, rimorkiatori kishë marrë aq shumë njerëz, flitej tek rreth 800 deca persona, sa që edhe në Durrës ishin, mbaheshin. Edhe atyre u ka bërë koha xham, u ka bërë deti i vaj, e kanë patur gjithë kohës detin vaj. Dhe kanë qenë me shumë fat se do ishin mbytur gjithë me atë kariko që kishte ai rimorkatori dhe ai kapiten që ne e njohim tashi, ka marrë përgjegjësi shumë të madhe që ka bërë atë rrugë. Pavarësisht se atëre ishin kështu, të vinin pistoletën do vish me ne e si bëje dot, nuk i bëje dot bisht punës dhe nëmë, se ata të vini e thoshin do vishë dhe s'ka. Po që, në më thënë, të gjitha këto okazionet unë i lashë se nuk doja t'ike nga
kur e pashim me të vërtet, edhe kur flisja me moshatarët e mi, nuk kishin ndonjë dëshirë të madhe për ndonjë të krijonin që të paktën të krijonin diçka më tepër nga ato që kishim, se nuk u mendonim ne tash të krijonin dhe të përmbysnim sisteme që as e ëndëronim në atë periudhë. Kush e thot atë, nuk e di, po që në atë periudhë nuk kam hasur asnjë moshatarin tim që të fliste mirëfill për një politikë të re, për një hapje, kështu siç u hapëm etjera etjera. Ne mund të pretendonim të ndryshonim diçka nga jeta jone e përditshme, nga ajo që na ishte dhënë si mundësi në brenda kuadrit të regjimit. Edhe duke parë edhe reagimet e moshatarëve, mi thash kus bëhet kjo. Po iki se kisha dhe strysnin, si që thashje, kërkonin me të gjitha mënyrat të më fustin brenda apo të bënin, se unë flisja pa tek lidh, flisja pa frik. Edhe kjo ndoshta atyre nuk u shkonte kjo dhe sjellje imja. U munduan të më krijonin shumë probleme me fjalë, derisa u personova dhe me jetën. Kanë qenë nja dy tusa, njëri ishte nga Dibra, se këtova nga dialekti që fliste, që donde të merte në zyrë. Fatmirësisht nuk më mori dot atë ditë. Ishim që në xhamia. Po, këto janë i kalojnë i përkasin të kaluarës. Mua më vjen keq, kam ikur edhe atëherë, më vjen keq, po pavarësisht se na vleu jashtëzakonisht emigrimi, kemi mësuar shumë nga jeta, përveç zanateve që kemi mësuar shumë më tepër se si ta shikojmë jetën, se si ta vlerësojmë jetën. Dhe kjo besoj që është ajo që ne kemi marrë më tepër nga të gjitha gjërat. As pjesa ekonomike, financiare, nuk e barazon dot këtë që çfarë morëm ne në pendim. Ose të pak të ne, unë dhe janë Itali, që kur shkova, më quen në Venecia dhe në Venecia në Venecia. E kam dishur, dhe ke njërës të tjerë këtë quarin në Venecia dhe se kam kuptuar. Tani, pse ju shkoni në Venecia? Nisim do të momenti si ikni dhe pse fundon në Venecia? Por mbritëm ne kemi mbritëm në Otrantë, bas 5 ditësh, 5 ditë dhe 6 një, jemi nisur 31 maj dhe kemi mbritëm 6 që shumë. Më falë, me se unë nisët ju? Unë bashkë me vlajnë tim, me djallën e tezës dhe me aty shokë të tjerë, bëm një lundër me kamerë dhe një strukturë druri, dhe direkun mora ato, kam patur ardhinë, pjergullën që kishim ne ka ditë kita shpit e Vlorës, i kishtën pjergullën e Ardis. Morat pjergullën, e bëra dhe atë tubin e pjergullës, e bëra dyrek. Edhe një tub tjetër e bëra bomën, ajo, pjesa tjetër që mbanë dhe. Me pjergullën t'i bëra direk unë e anijes? Me tubot e pjergullës. Ndërsa me kardonat që kemi pas qatin dhe këthyve me tarasë, kardonat e drurit i bëra si struktur për të mbajtur kamerdaret. Ishin 6 kamerdare autobuzi që erdhen nga parkullimi i autobuzave nga Tirana, se vllai jeton te Tirana, Çaçaj. Edhe të tjerat pasaj velën e bëra aty ku punoja, te sektori pikturës, se qepa me ato thasët e vini fasulet atere. Kanë qënë të thasë. Kanë që sa thasë, jo jute, po thasë plastike me petë të shtypur plastike të thurura, edhe i qepa dhe i bëra velë. Dhe më thënë, ajo vela në nga ka shpuar, se kur jemi raportuar në kepin e gjuzës në Karabrun, ata të pikës vjotën vërëjtimit të Karabrunit, se morëm në një ushtar me vete atë të pikës vërëjtimit. Ata në këshin raportuar si një anje me vela që kishe hyrë, gjatë natës dhe po dilte. Dhe që po dilte, në fjallë. Shku që ndoshta ajo dhe na, pavarësi se më vonë, mora vesh që e dinin, të gjithë e dinin, edhe komandant i atërshëm, i budit,
në adërgoj një atë postalin që vinte e vete Sazan, që onë për familjet e oficerave në Sazan, që onë të uje, ushqime, qa kishtë nevoj jetan Sazan. A i doli nga Sazani atë mëngjes, aty ka qenë momente shumë të vështira, se ne kur ikëm e kishim mbledhur mendjen, nuk do ktheheshim të gjallë nëpër burgje. Edhe o iknim, o do ktheheshim të vdekur. Nuk kanë qenë lundrime kaq të thjeshta. Përveç që nuk e dinim se çfarë do gjenim në det të hapur, se vërtet ne menduam se ishte 40 milje, 70 kilometra, po e kujtonim se do ta bënim për 7 tetor, se kështu na thoshim peshkatarët. Deti është tjetër gjë. Pastaj ne nuk e kishim provuar ndonjëherë detin jashtë gjirit, për që nuk mund ta ndëronim fare çfarë do gjenim jashtë. Ne gjithatë e morëm përsipër. Pjesa më e vështirë ishte pjesa me rrojet bregdetare tona. Ajo ishte pjesa se atëherë qëllonin akoma, qëllonin për kufitan. 4 ditë para se të niseshim ne, ishin nisur ca djem nga Pishporua, po me lundra kështu, po më duket me fuqi ata, nuk e di me çfarë kishin bërë. Edhe janë qelluar nga ushtarët tan dhe ishin plagosur dhe ka patur dhe një të vdekur në atë periudhë, 4 ditë para se të niseshim. Ai personi që ne morëm, që nuk njihnim, se morëm një person, na doli që punonte policë në degën e punës të Vlorës, punës brendshme të Vlorës. Edhe ai na tha: "Shko se është momenti që mund të ikim tash, ta se kam mundësi të mos qellojnë, se kështu kështu ka ndodhur në Pishkoro dhe ish vajtur ai nën kryetari i degës së punës brendshme për të qetësuar gjakrat në Pishkoro." Dhe ata i kishin mbyllur, ata familjarët e tyre, i kishin mbyllur në i dhomë, edhe i kërcënonin ona zinë të jetë në Itali ose ta dalin gjallë. Në këtë moment ai djalin e na tha: është mirë që ta provojmë tash, se mbase nuk na qelloj." Edhe ashtu ndodhi vërtet, nuk na qelloj. Të kërkoj ndjes vetëm një sekundë. Çfarë viti është dhe njërësh? 90 apo 91-shi? 91. 91-shi, po në 91-shin qëllonin prap? Kishte që qëllonin akoma. Po të them, 4 ditë për para janë qëlluar. Po. Okay. 4 ditë para se të niseshim ne, janë qëlluar djemë në Poro, në Pishporo që janë nisur me lunda. Dhe në mes të detit, me një njëri që kështë marrë me vete, ju kështë thënë merën edhe këtë oficerin e degës Vlorës, ju kushërin, me këtë lundrën e bërë vetë, me vel. Vela në ndimoj shumë, ishi marrë dhe një motor horibor të vogël që e dinim ne shejtan të skeles, që pas kishë qënë atje tek magazina e palatit sportit, edhe me anë misi e morëm atë. Motorin a isë nuk funksionon dhe e vumë në punë, na i vurin në punë një mekanik, besoja i do këtë haruar diçka se na unë dhe shumë dhe punoj vetëm 600 metra. Të tjerat pasaj e hodhëm të poshtë. E hodhëm në detë edhe motorin edhe gjithë të mishel që kështë marrë gati një 60 litra mishel. Kështu që vazhduat me lopata? Si vazhduat rrugën? Apo vetëm... Vazhduam me rema, ditën e dytë na kapi një det, u ngrit një maestrale, maestrale është veri pendimi, është njërë që zakonisht në kanale Otrantos ngrit për ditë në atë periudhë, edhe gjatë gjithë periudhës Beharit, maestralia ngrihet shpesh, po herë ngrihet e fort, herë ngrihet edhe e zakonshme siç. Tek 90 nod shpejtësi të erës. Ndërsa kur ato ditë që na kapi neve, na ka çuar deri tek kishujt e parë në Greqi. Ku ju Na çojnë në ka Greqi? shpostuar deri tek kishujt e parë, fillon të Ah, shikonin do të thonë, panon, nuk e di për tjetër. ju mori me vete, ju çoj në Greqi, ndryshoj komplet drejtimin. Na spostoi, po, na spostoi, era, na largoi shumë. Na largoi shumë. Dhe ju përfunduat Me ku? gjithë ne duhet kemi dalë për balë Himarës, diku aty për balë Himarës, ose pak më përpara se Himara. Në ato brigjet aty, po, kuptohet, ishim thellë, ishim lartë. Besoj kemi që numërat internacionale, këshim kaluar atë 12 milëshin. Qa bët pastaj kur e kuptuat ku ishit? Apo nuk është e Ne kuptoj shumë? kishim, jo, kuptohem ku ishim, e morëm vesh ku ishim, kuptohem nga morfologjia e Karablunit dhe nga malet tona. Duke, në dukeshim ku ishte, edhe morëm drejtimin
për në Itali dhe vazhduam natën tjetër, gjetëm ca peshkaregje që gjuanin në ujrat tona, se ne e morëm drejt për në veri pasaj. Dhe si duket do kemi hyrë prapë në ujrat tona, edhe ato duke qenë peshkaregje natën, peshkaregje italiane besoj. Sa na tonin ata që u afroheshim neve, ne u jepim shenjë, ata ndisnim motorat dhe ikni. Ne u kërkonim ndihmë, po s'kishim me qa, si mjet, u kishim ne mjete për të sinjalizuar për ndihmë. Kishim frikë. Kështu që ata iknin, kishim frikë se mendonin se mos ishin vedeta tona, motovedeta tona që u afroheshim pa drita, këto. Edhe largoheshin. Pastaj, në ditën e katërt, u poqëm shumë, në kishte momente që djeli pinte, na pihte, ngelëm dhe pa ushqime dhe me keqe ishte që ngelëm pa ujë. Na mbajtëm vetëm një ujë, një litre gjysëm, një shishe Coca-Cola që ishim marrë me vete. Edhe atë e racionuam pasaj. E bëm me racion, nga një tap në 12 orë pinim se cili nga neve. Një tap në 12 orë, se s'kishtë, nuk e dinim se kur do mbrinim nga ana tjetër. Kur filluam të mbishtim dhe brigjet tona dhe andej, nuk shikonim akoma asgjë, duke mos patur dhe eksperiencën e delit, duke mos patur asnjë instrument në bord, kishim vetëm një busull që na thoshte vetëm drejtimin, po ku ishim si pik, nuk mund ta gjënim. E merrnim me mend, po jo saktësisht ku ishim nuk e gjenim dot. Dhe në ditën e 5 pasaj, erdi një anije drejt nesh, një park me vela, po gjaj madhe, jam 14-15 metra, ata ishi një qift, që ajo gruaja fliste spanjisht dhe a i buri fliste nga foli anglisht. Nuk kujtohet qarë bandire kishte, qarë ramuri kishim, po ata ikni në Jugoslavisa, atër ishi Jugoslavien. Ne i thamë, jo, Itali. Na, ata na hodhen ulli, na hodhen biskota me qokolata dhe 17.000 lire. Ma e mësit tashi, që ato janë përdorur pasaj në kampin e Prasanikos për të marrë në telefon për lemruar që erdhën, që mbritën. Ah, sa e bukur, nuk harohen kur ato 17.000 lire, a? E, në to 17.000 lire, atë ishin me të vërtet, dhe u të gjithu përdorur për telefonat. Menim gjetone, atere e këshin telefonat publik me gjetone. Blinim gjetone dhe flisnim me vlorën. Edhe për të shpjeguar atë pjesën që na çua në Venecia. Jo, do të thotë si u futot ju pastaj në Itali? Apo vazhdo? Na troqi deri në ujrat italiane, e pastaj ai na dha, na tregoi edhe on dukeshin, dukej toka italiane. Na dha edhe një drejtim ku u ishin bovat sinjalizuese pranijet që tregojnë për të hyrë në port. Tash që unë jam kapiten, Didi lexoi ato lloj sinjalet, po atëre nuk e kishim iten. Edhe ai na çoi deri tek ato bovat dhe na tha ndiqni këto. Dhe ne ashtu bëm, ndoqëm ato. Në momentet pasaj ishte darkë shumë vonë, kur hym afër Otrantos, atje rryma e Adriatikut kthehet mbrapsht, se është një rrymë që të çon drejt Triestes, që futet te nga krahu jon, dhe kthehet mbrapsht në Adriatik nga ana italiane. Ajo duhet të jetë një 2-3 not, po ndërkohë kishte edhe erë, kur mritëm nga atje, edhe po na nxirrte jashtë Otrantës. Në atë moment pasaj vendosëm të hidhim timonin, që kishim bërë me fletë qeliku, si spirancë. Ishim një fill dispaj nga këto që gjuanim, e gjuaj për peshka qënë, që gjuaj për peshkë të madhë, për parangallë, e gjuanim ne. Edhe ajo në bante dhe në bajti, në pak. Dhe risa unë ndryshoj i era në mëgjes, e gjithë mulluan me velë, për të fjetur se gjatë natës në detë për në shumë të. Kur zvardhi pasaj, fillon të remonim, kritëm dhe velën. Kur mungon dhe gati një kilometra, një milje, diçka atil, erdi motoskafi policis. Ata avun duart në kokë, dhe në mamë, mami, ke patësia.
Ke pacia. Kjo është, në fakt, shiko, në qofse një ditë ju do bëni një instalacion të asaj kohe, kjo është edhe titulli është Kështu Mama Mia Ke Pacia. është e vërtet. Ishin kohë të tjera dhe ajo që mua edhe pak me bashkëbiseduesen e parë që më kontaktoi nga ana juaj, unë pranova këtë intervistë më tepër për të sensibilizuar bashkëdhetarët tanë që tashti se si po ikin andej në Angli me këto gomonet e me këto, nuk janë më kohëra që të bëhen këto aventura e pare punës. E dyta, të lësh gjithë të begati. Unë kam jetuar në Venecia, kam jetuar shumë mirë në Venecia, kam bërë një jetë shumë, do me thënë, jo jetë mondane, se nuk jam tip që më pëlqejnë jetë mondane, po pjesën time unë kam luajtur tenis, kam punoja 12-13 orë punë, kam bërë të gjitha punët në Venecia, kam qitur peshk, kam bërë murator, kam bërë mekanik, kam bërë dizajnator teknik, derisa fillova pasaj bëra hapa partita i vëmtime dhe avëndërmarin time të vogël. Edhe bëja maska, do më dhe kam bërë atë punë që më ka dashë qefi, pa në bas gjithë këtyre provave, gjithë këtyre tentativave për të arrirë, bëra shtëpi me katër kate, krijova familje, e kam bërë jetën, do të them, normale dhe e kam gëzuar jetën në Venecia. E kam, do nuk ishte ashtu në diell që ne të mos shkonim në për me familjen, mos shkonim në malet që janë afër, në Cortina d'Ampezzo, apo këtej afër Austrisë të tjera, tjera janë vende shumë bukura. Apo, do të them, unë në Venecia dilja me vel ditën dhe natën punoja, bëja maskat. Kështu që Ke jetuar. doja të thoshja që nuk më ka munguar ta jetoja jetën në të gjitha sfaqetaturat e saj, se kemi patur disa aventura gjatë jetës, po e prap vendosa të kthehesha në Vlorë. Ndoshta tash mund të jetë ajo që është Vlora që më thret, është ajo dashuria ndaj vendit që të thret. Ndoshta është dhe ajo pjesa tjetër që do të realizosh një pjesë të ëndrrës time. Në fakt, kur brita diçka në Venecia, mendova, thash, se gjatë kohës që ne kemi emigruar, në Itali kishte më tepër lulëzim se sa tashti. Dhe mund të gjeje 2-3 punë, dhe unë i bëja 3 punë. Atëre, e mendova që në një moment që mund të jem pak, mos kem probleme ekonomike, do shkoj e do jap eksperiencën time në Vlorë. Ai sa do mundesh, se nuk me gjitha këto konjunktura që po ndodhin në Shqipëri është shumë vështirë dhe unë i kuptoj të rinj të sotëm që u duket sikur ua kanë mbyllur rrugët, po do të dëshiroja vetëm që ata ta njihnin me të vërtetë se çfarë kemi hequr ne në diktaturë, Atëherë mund të bëni krahasimin që këtu nuk bëhet. Për shembull, nuk jam dakord me Edi Ramën në shumë gjëra, por në atë që ai u thot të rinjve në Kupës apo në Tropoj, ato 30.000 euro që ju pagoni për të kaluar La Manshin, investoni në Shqipëri dhe bëni një aktivitet të vogël bujqësor apo ku ta di unë. Nuk pritet çdo gjë nga shteti, nuk është shteti që shteti po ka pjesën e ti të faj, po për shëmull bujësin mundet që shtetit të ndërhyjë në doganat, të ngrërë tarifa doganare për prodhimet që mund të bëhen në vend. Dhe kështu mund të ndihmohet edhe ai bujku apo blegtori jon. Kuptoj. Kështu është pjesa e shtetit. Ja, rim pak Pjesa tek tjetër rim edhe pak. Është pjesa E individit. E e individit. individit. Ja, rim pak edhe tek ju, individi Kastriot Zilja, i cili e mori detin me direkun e pjergullës së fëmiris, e qau detin, dhe deti e qoj në Itali. Kam përshtypjen që juve ju quen pasaj me njerë në Venecia?
Neve na mbajtur në kampin e Frasanitos disa ditë, na morën ato generalitetet, na morën shenjat e gishtave të tjera, siç bëjnë ato procedurat. Por hyrë në një vend pa autorizime, pa Kërkuat asnjë azil lloj. politik, sepse ata që Po, kërkuan azil u mbajtën. në atë periudhë ne kemi qenë grupi i fundit që është pranuar nga parlament, biles ne kemi pritur tërë ditën në radhë, të ruajtur nga një motovedet të Guardia di Finanzës, ata na thoshin voi tornate a Valona, tornate a Valona. Edhe unë i thosha, va bene, se nuk dini të flisim edhe mirë italisht, va bene, io torno con la mia nave. Se po atë natë, në otë natë kishtë ardhur një peshkareq që kishin marrë ata marinarët e Sarandës, ishin mbyllur brenda peshkatarët ata ruanin anijen. Edhe kishin marrë anije, kishin arë në otë. Edhe këta kujtoni se ne ishim grup i këtyre, po i shkëputur. Pastaj e panë vërtet që ne s'kishim lidhje me ta. Dhe kishit ardhur vërtet, se nuk e besonin që ju kishit ardhur me atë. Në fillim nuk e besu, pastaj e besuan gjithë se kishte lidhje, ishte një suora që vente dhe vinte nga Otrantua në Vlorë, edhe dëgjoj, dije që Kastrioti me Besonin, me Arbenin, me Ilirin kanë bërë trapin dhe kanë ikur, e kupton, dije në Vlorë, por ma ju mësua në Vlorë që unë ishu që e kuptuan e dini dhe ata që ishim. Ja Kështu, dolet që t'ju mbanin, domethënë, ja dolet që t'ju mbanin. ne kemi qenë, domethënë, më vonë, nga çmonë vesh dhe nga i prifti, se ai prifti ka ndryrë shumë, Don Giuseppe Caravello, që ka hapi dhe një qendër në Vlorë pak më mbrapa, ka bërë dhe një libër për ne emigrantët e Shqipërisë, në italisht, që quhet Il canale tra le montagne. Il canale tra le montagne. Mali, E ka bërë canali mes maleve. mes maleve. Edhe ai jep faktet e ardhjeve tona në Itali. Kështu që ndërhyri ai që ne na pranuan, më mbas të tjerët, qa erdhen më mbrapa, I kthyen. qa erdhen dhe ata të koriku të kthyen mbrapa. Ju filluat direkt Dhe jetoni në Venecia, do të thënë ju çuan më njëherë në Venecia jo, bashkë të dhe gjithë? ne ndonjë te kampi Prasanitos, besoj kemi ndonjë një 2 javë, sa shteti italian u organizua dhe na shpërndau në gjithë Italinë qa ishim ne aty në Ku kampi e kishin nevojë? Prasanitos. Ju çuan atje ku ata kishin nevojë, po. Ata ku e kishin menduar, ata ku kishin dhe struktura, se në E atë kishin. periudhë Italia merte fonde nga Komiteti Evropian për neve, për emigrantët që shkonim. Edhe me ato fonde ne na krijuan për shumë kushtet. Kur shkuam ne na kishin bërë një shkollë fillore që nuk e përdornin ajo komuna ku na quan neve, në Martelago për shumë, ne na quan në 7 çunave që shkuam ne, a 11 sa u bëm aty. Atje ishte një shkollë që nuk e përdornin ata dhe kishin alestuar për neve. Ishte atje vendi ku do banonim ne. Dhe ashtu na mbajtën derisa mbaruan ato fondet, derisa ne gjetëm secili nga ne mori udhën e vet, gjetëm punë, u larguam nga shkolla e filluam jetën atje. Po ju nuk u Po kthyet çështja kur? Nuk u kthyet më kur në Vlorë në atë kohë? Ju vendosnët në Itali përfundimisht. unë jam kthyer për të parë mbas 4 vjetësh, mbasi Berisha hoqi bëri amnistinë për ne azilant politik. Dhe më pas 4 vjetësh, Berisha pranon që në Shqipëri të vinë ata që kërkuan azil politik dhe ju vini. Po me qa Po. letrash? Ju i kishit letrat në Itali? Po, na bën letrat A, dhe sa shkuam i na bë bën letrat. dokumentat, Na po. bën, na, sa shkuam ne na bën permesën e soggiornos, A, okay, direkt. kështu që ishit në rregull. Për, Po. në ishim me letra, ishim, në të thënë, ishim të inkuadruar, dhe na umorën gjitha generalitetet, në momentit që ne zbritëm, na quen direkt në kazernë, të karabineris, dhe aty na umorën gjitha generalitetet, na umorën shenjat e gishtave, gjitha që na bën fotografi dhe që na bën ato dokumentat. Se në më bën dokumentat për të ndëgjur. Në Dhe gjithë këto vite, Itali përveç kishin dokumentet ardhjeve të në dorë. Shqipëri, ju ndenjët në Itali. Keni ndenju në këtë zonë, në Venecia, gjithkohës? Po, në atë vend, krijova familja atje, kam një djalë, që ka mbaruar dhe i artet figurative, Akademinë e Bele Artit të Venecia, Në Venecia. edhe vazhdojnë.
Djali është në Itali apo është me ju në Vlorë? Itali, në Itali. Djali në një me të jemën. Unë jam darë nga jemë e djali. Në dhe djali të ishte shqiptare apo italiane? Pse italiane. Italiane. Pse italiane. Me sa duket shqiptarët në thelbë, me se është e kotë të para gjykoj, po këshu kotë do e të thosha që shqiptarët kërkojnë njëri tjetërin. Po është e kotë, jo, është do tjetër tani. Shumë nga ne, po besoj se çdo, unë mendoj kështu në këtë pjesë, besoj se janë gjëra personale, në timi që nuk ka të bëja jo, se unë jam shumë i shveshur nga pjesa e nacionalizmit të sëmurë. Unë mund të jem nacionalist edhe e pranoj, po që jo deri në atik. Po jo, e kisha unë, e thash unë kohë, nuk e di pse e thash. Pra, nëna e djalit tuaj dhe ish gruaja juaj janë në Venecia, përsëri. Po, ta vazhdon jetën e tyre. Po. Ndërsa ju erdhët në Vlorë, nuk e lini dot. Unë kam në Vlorë, me mendjen e Vlorë unë kam pas pikë dobët. Kam ardhur, e kam provuar dhe një në 2200, unë hapa një repartë. E maska këtu, bëra dhe 15 punëtorë. Do të qoja më lartë, por nuk më lanë ca gjëra nuk më lanë. Ne në Shqipëri kemi qik një frymë të smurë. Në vënd të apërgëzojmë tjetërin, fillojmë e bëhemi gjeloza, fillojmë e paragjykojmë, pse të bëhet ky, po nga erdi ky. Ta mentalitet e kaq të mbyllura që unë asë vetë nuk i kuptoj se intelekti shqiptarit nuk është kaq i ulët. Ajo që unë kam qik, në nënë kam një pikëtje, edhe ja bëj vetës i thmonë këtë pyetje dhe mështë si ka mundësi që ne si ratë kemi intelekt medio alto. Po kur vim të pjesa e mentalitetit, nuk mund të shkëputemi do. Nuk e kuptoj do të këtë kleç, ku ngecë problemi me ne. Se unë erdhën dhe mund të hapja dhe vënde pune edhe prodhimin e shistim në Italinë, unë nuk isha nevoj të shisja këtë. E bënë që mos që unë të mos vazhdoja më. Ta prisha? E, mbyllate. Mbylla, ndërkohë ndikoj edhe kriza amerikane e 2008-ës. Unë e kam ngrirë në 2014-ën, po në 2011-ën unë e kam mbyllur, në më dërnë si aktivitet. Shku që erdha prapë, me synimin ta bëj prapë, të shikoj. Nuk ishte dorë, shiko, një njëri që e merë detin me lundër, nuk heqë dorë kur, nuk ka shansë. Ja, pa nuk dërëzëm, nuk dërëzëm, ja, nuk dërëzëm. Ja, s'ka shansë, juve ju mori rrëme e u qoj në Greqi e shkuat prapë një tali, kështë që nuk ka shansë. Gjëja që duat të di është tani që apo bëni ju në Vlorë? Unë të ashtë i bëj maskat, prodhoj maskat veneciane. Këndo një atë ofër të matë regosh? Jo, nuk jam e laboratorit. Ah, oke, në reku. Keni i laborator në Vlorë? Do vini, Vlorë. Do vini, të gjironi, atër. Do vini, të gjironi, matka. Do keni shumë. Dhe vazhdo të prodoni. Më të bëj të bëj dhe diçka tjetër për tregun e brëndshëm, po mundohem të bëj një prodhim gastronomik, duke shfrytëzuar perimet tona. Nuk e di se doja dalë dhe kësa e një, po edhe për të thëmë që edhe bashkëkaktetarëve tanë që shiko se jeta bëhet edhe këtu, krijohet edhe këtu. Edhe ndoshta më mirë se sa kur je emigrant, se këtu je në vendin tënd. E kam gjithë këtë punë, ndoshta edhe po insistoj si pak kështu, se si mund të ta them, po që më vjen aq shumë keq me të rinjtë shqiptar, se nuk do gjejnë në arin andej, nuk është fush me lule, asandej, mund të pasurohen shumë shpejt me këto, ormai shpite e barit e këto, që janë këto aktivitetet e përkoshme, po nuk e zidin ato në momentit, dhe gjë me keqe që është akoma, ne nëse vazhdojmë akoma me këtë ritëm e migrimit, unë mendoj që për 10 vjetë ne nuk do kemi më pasaporta qytetare. Edhe kjo është dëmi më i madh që i bëhet kombit qytetar. Braktisja. Unë si shqiptar këtë nuk e pranoj. Braktisja, unë nuk e pranoj. Unë erdha, po nuk të thash për të thonë njerëzve që kam jetuar mirë në Venecia, sa të janë gjëra personale, po e thash që edhe me që unë jetoja mirë dhe mund të vazhdoj e jetën time atje. Unë prapë erdha këtu, erdha dhe për të thonë, edhe atere kur ishte, se kam si edhe një varkë me vela atere, edhe mbaja të këpër diori kumit, të vogërë, të
5 metra gjysëm, po që e bënte punën në gjirin e Vlorës të shëtiste. Mund të lëndroje shumë bukur. Ama sa bukur duhet të jetë gjirin e Vlorës me varkë me vela, duhet të jetë shumë bukur. Gjirin e Vlorës është jashtëzakonshëm. Rëdina, kjo është ëndra ime. Kjo është ëndra jote. Unë nuk do vdes pa vajtur lartë në kanin atje e shpella e fikut, edhe që të pi kafe në mëngjesit dhe të shikoj gjirin e Vlorës plot me vela. Oh, sa bukur. Pastaj do të tregoj një tjetër ëndër të ngjashme. Dikur kam bërë një shkrim para 2-3 vjetësh, kur për herë të parë fillova të ecja me këto varkat që filluan në Vlorë, Karabrunin e këto, dhe unë mbylla syt, pash diçka dhe e shkrova dhe thash, do jetë afër dita kur si toka do mbushet gjiri Vlorës, dhe ti kur në mëngjes do jesh papir kafe i thua varkës tjetër, më jep një kafe, ke pak me vete, dhe më duke si kur po më realizohet paka shumë ëndra. Jemi duke tentuar, shiko, në Rudina, unë kam disa shok që, sidomos nga Tirana, se ata kanë dhe më tepër mundësi, po janë dhe më thapur, me të drejtën, janë dhe më thapur nga pjesës. Edhe kam disa shok që edhe fluturojnë me parapendio, janë dhe emrat një orë, nuk kanë nevojë. Edhe kanë marrë dhe varka me vela, dhe po tentojnë të bëjmë diçka me velat. Po ka erë të mjaftush me gjiri Vlorës për velat, se kam përshtypjen, kam qenë në vënd dhe në Greqi për shëmull, ishte një vënd me erë. Vlora më duke si kur s'ka gjiri, është më i mbledhur. Vlora ka erë të përdiqme, Vlora është një nga palesat më të mira për velën. Për velën. Ta dish, do më dhe nëse Lago di Garda është një palesë shumë e mirë italiane për velën, Triestia është palesë shumë e mirë, po Triestia ka erë të fort. Më kam lëndruar në Trieste me një varkë vogël, ja kam akoma në Italia të varkën e vogël. Doja të shkoja të bëja Barkolanën, kjo që u bë tash i para të sa ditësh, kjo regata që u bë, që shkruan mbi 2500 varka nga gjithë bota, edhe garojnë me njëra tjetër në Trieste, është e përbiqme ajo. Është diçka të tillë që do tentoj ta bëjmë ne këtu në Vlorë. Kush e di se kur do jam mbrim, po ideja ime ishte kjo që duke folur me administratorët e televizionëve, dhe gjitha televizionëve, jo vetëm kjo i guaja, po edhe të tjerët, të kryojnë që çdo televizion të financojnë nga një ekip. Ato mund t'i përgatisum ekipet, kam marrë pikrish për të... Defekti imë është që nuk kam financa për të bërë, se do të kësha për vetë. Ama e pas ke gjithu me televizionet, ndrysho, televizionet ku të marit. Kam po që e mendove, shiko, mund të vjeni në garë me njëri tjetërin. Mund të vjeni në garë me njëri tjetërin dhe ndërko, edhe bëni promovimin e velës, e kupton? Pa, kjo ishte... Unë do të të bashkojmë në promovim, kjo është e sigurt. Ndërko, kush të pëlqen më shumë, sepse mua... Oke, unë nuk jam një njëri që dit i krasoj, po shikoj gjirin e Vlorës, jam vlonjate, dhe mendoj që gjë më të bukur s'ka, ose vëndet që gjenë ti plajet, për shumë u fshënjanin që kam vite që kam qëndroj dhe shikoj. Që e frekventon, pa. Qa mrekullie, si ka mundësi, që s'ka, që është bosh, si ka mundësi. Më thënë është e aqinushme. Shqyqyzotit që është bosh, shqyqyzotit që është bosh. Po nuk do qëndroj shumë gjatë bosh, jam i bindur me këtë loj politike që po aplikohet në Shqipëri. E kam, a shqy zotit që është bosh, unë kam frekuentuar edhe Sardinjën, në më dhënë, si shtë tash, bëja një jetë normale të një familje italiane normale në Itali. Edhe gjdo herë shkori mon Sardinja, shkoja në Elba, kam shkuar në Kroacia atere kur akuma si shte apur, akuma turizmi në Shqipëri, edhe i kam parë dhe gjitha, për shumë në Sardinja ka, Sardinja është plot me plazhe si Shëniani, që janë bosh, që nuk janë prekur. Në Sardinja për shumë, nëse ishte problemi që ti gjeshin hektarë të tërë me toka, për ta bërë që që të krijonin tokën të djegur dhe të ndërtonin sardenjollët. Dhe që bëri, se Sardinja ka status autonom, si që ka Sicilia. Dhe parlamenti sardenjoll kanë zhvilluar një ligj që nëse ty të digjet toka, pavarësisht se nuk e djegti,
O nëse ty të digjet toka për 100 vjet, aty nuk ndërtohet asgjë. Kështu që kështu e kanë mbrojtur atë. Tokën e tyre, edhe plazhet e tyre që janë akoma të virgjëra. Unë e kam shëtitur Sardenjën të gjithën dy herë. Që nga Sasari deri poshtë në Kaljari, në të gjithë se e kemi bërë si tip me agriturizmet, organizonim viaxhot i organizonim me agriturizmet, e që 2-3 ditë në këta agriturizm, 2-3 ditë me këtë, merrnim çadra me vete, që ndronim për çadra, ku vendet se janë të përcaktuara vendet ku mund të rish me çadra apo jo, të bësh kamping apo jo. Edhe e kam bredhur Sardinjën në të gjitha spiaxhat e Le Bombarde, Azinarën, të gjitha, më të gjitha, Kala Qipollë. Kur i keni bredhur kaq shumë, tani që ktheni në Vlorë, e shikoni që dhe Vlora i ka shanset që ti të bësh plazh në Shënjan e ta hash darkën në Vranisht, për shembull. Po. Në një agroturizëm të zonës. Kjo që ofron Vlora, shumë zona të ralla në tokë, në Ruzull, ofron. Kur isha që kisha ndërmarin të hapur në 2002-shin, më vini shokët dhe lista që shkonin për pushime në Greqi dhe ishi kurios të njifnin brigjet shqiptare të vini në Vlorë atere dhe për të hyrë në Shqipëri të humbiste një ditë vetëm burokracia e letrave, se Berisha kishte vënë moratoriumin për ne shqiptarët, edhe ishte shumë vështirë të bëhet. Moratoriumi ishte moratoriumi ka qenë krim ndaj njerëzve që duan detin, edhe ndaj mundësive financiare. Edhe në fakt unë e solla varkën me vela, pavarësisht ajo unë e mbajt akoma me flamur italian, nuk e bëra me flamur shqiptar, po se nuk mund bëj, në atë periudhë nuk mund bëj. Edhe unë hyja nga porti Orikumit dhe dilja nga porti Orikumit me velë. Për të thënë njerëzve se velë nuk e kishtë ndaluar, e kishtë ndaluar gjithë motorët. Po ta lexosh në ligjin e moratoriumit, ishin ndaluar gjithë mjetet motorike. Kështu që me velë aty mund lundroje, dhe unë e solla atë dhe ja u tregoja që, shiko se me velë mund të ecësh dhe kundër erës. Jo, s'ka mundësi, thoshin. Hajde, hip në bordi, të gjona, hajde të dalim. Është pak e vështirë tani, se unë kam vërre, për shumë këtu të ne, ka me vela që nuk e përdorin vela, në mbajnë vetëm, matja dhe në erë të madhes, nuk është ka shkollaj. Atërë, tashi, problemi velës është një sport shumë teknik, edhe është artë më vete. Problemi velës është kjo që edhe vela, si mbas kategorisë së varkës që ke, se varkat me vele janë të ndarë kategori, sa më të mëdhaja të jenë, aqë më tepër më bajnë detë, po edhe ato kanë limitet e tyre, dhe në shdo që ka limitet e sajnë të tepër. Bi natyrën nuk ka njeri, që kur kam bërë patentën nautike kam bërë me Lega Navale të Italisë. Të bësh patentën me Lega Navale në Italisë, do të thotë që ti të dalësh kapiten, që kur të qëndrojnë, kur të ndalojnë kaptenerit apo Guardia Costiera, apo kushdo tjetër që të kontrollon dokumentat në barkë, kur e shikojnë që ajo patent ka dalë nga Lega Navale, kapitenët e anijes kontrollit të nderojnë. Doja të thoshja që janë shumë strikt dhe shumë rigjido në rregullat e detit. Ai instruktori im më thot një ditë, e mori vesh se si kisha ardhur në Itali, tjera, e thishin se mori vesh edhe një aventurë tjetër që më ndodhi në Trieste, më kapi një me atë varkën e vogël që po shkoja të bëja barkolanën, isha vetëm, sa i shoku im që më premtoi do vinte, nuk erdhi dot, se në kuat mëngjes ishte kthyer me varkën e tij në Trieste dhe patëm probleme ata me zorën torën varkën e tij atje. Edhe më tha mua, ndërkohë un pas previzionet ishin tek 15 nodi Qameti, Rafike, 9 deri 12 nod, ishte shumë i bukur, është sikur të nisesh nga Zvërneci të shkosh në Orikum me 9-12 notë, është fantastike. Kur filloj, po shtrëngoj, kujtova se ishin rafikat, janë ato që era nga njërë, shtrëngon edhe lirohet prapë, to që e rafikat në gjumë tonë, e velistave. Ajo filloj, u shtrëngua, dhe risa shkoj 28 notë. Unë s'kisha më qa bëja, asë velë nuk e ullja do të, se nuk lija do të timonin. Dhe kam dhe një 12 orë kundër erës, dhe e risa ja dola, shkova dhe ngrinja, no?
doli dhe Guardia Costiera për ndihmë dhe ata nuk më ndihmonin dot se kishte dallë madhe, nuk më hidheshin dot në bordë. Erdhën dy herë me gomone dhe vetëm më shoqëruan pas se nuk kishin çfarë bënin dhe ata se afroheshin dot, kishte dallë madhe. Edhe mori vesh ky që më kishte ndodhur dhe kjo dha po ti që nga i çmendur më thama, jo, ma jo, e dashun, unë i pas provizionet po. Ndodh nga njerë, jo, ndodh, edhe ndodh nga njerë. Me gjitha të dhe Adilja këtu, a i më thotë këtë, Kastriot, në bëgjokë, kapiteni më i mirë në botë, i drejtohet detit me ju. Do në të më thosht e këtë që duhet të respektosh detit, nuk ka shakarë. Edhe do e të dilje të kajo, që thua ti kanë vështirësi. Ka një thënie për ne velistat, kur hynë velistat, dalin surfistat në det. Do thotë që surfistat kërkojnë erë shumë të fortë se sa neve. Vela ka një forcë ere nga 7-8 not, 4-5 not, deri tek 25 not, ka dhe më tepër, 35, po pasaj bëhet shumë e vështirë dhe nuk bëhet më e këndshme, po bëhet sakrificë. Më dhe deri tek 25 not, lundrohet shumë këndshme me velë. Pastaj më mbrapa, çdo gjë bëhet më e vështirë. Prandaj, ndoshta, pasaj ka dhe një gjë që velistat tanë këtu nuk kanë përkuse, kanë marrë ato patentat të shumë, si që meren po zakonisht në Shqipëri, edhe kurse të ashti po i bëjnë, edhe vërtet që nuk e kanë atë eksperiencë. Ajo shkollë e marinës në Vlorë, është mbyllur fare? Ana, qa më kape, më qëllove një, kape një tas që para pak kosh, para një muaj e ca kam folur me komandantin e marinës. Është miku i një këshuriri tim, ullëm në tavolin me të, a i më rëfeu që shkollë e marinës në Bulgari, se ka për kursin a i me NATO-n, ka shkuar me homologun e ti Bulgar, atje. Dhe i kishte rëfyrë që ata Bulgarët nuk e mbyllën shkollën e marinës. Neve e mbyllën shkollën e marinës, ne mbyllën shdoj gjënë, edhe ato që kishim rentabël, ne mbyllën shdoj gjënë. Nuk e ditë që ishte ajo dorë që në shkatroj deri në të pikë, unë e konsideroj dorë të qëllimshme. Nuk kam dyshim. Që në të njëshin, kështu e kam konsideru. Nuk ka asë një dyshim për këto, tani është e dukshme. Tani është e dukshme, po vërtet, shkolla e marinës ka prodhuar njërës që qajnë detet në botë, njërës që ju ishet kapelja. Nga shkolla e marinës tonë kanë dalë kapiten fjord i kapitenës. Diskutimi që u bëa të ditë në tavolinë, me gjitha të, unë do të ashtroj prapë në tavolinë. Jo, duha të di, shkolla, është bërë në i palat, apo egziston akoma? Këtë duha të gjithë. Shiko, janë duke të dërtuar dy palatet të dy fushat që kanë qënë. Është vendosur që deri pardije, të më pardije, deri paraja 2-3 muaj, nuk ka patur, kanë mundur të arruajnë teritorit e shkollës. Me gjitha të, pjesën e godinës e shkollës nuk do preket, nuk preket as pjesa e hyrjes, është ajo që është me palma, po pjesa e fushës futboli dhe e fushës që kanë qënë pjeshkët të mbjela, se kanë qënë pjeshkët të mbjela atje, të ana e djathë, unë i mbaj mëndë, ti nuk i mbaj mëndë, se e vogër, do bërë palate, për tropë. Shiko se ato palatet shuvin, vinë qikin qik të pjeshkët të fillim, pastaj ke palmat, pastaj ke zduhet. Uroj që të mos ndodhi, uroj që shkollë e marinës të hape. Jo, është hape dropa, mos ku me rakfare, ka fillua punimet, pa me rakfare. Me gjitha të këthemi të shkolla, shkolla nuk do preket, po që nuk duhe i prekur fare. Jo. Sa e vishte krenaria jonë, dhe... Edhe ajo teoria që unë nuk kam nevoj për oficera, se 5 oficera të duan në ditë, nuk se vërtet. Se ne kemi 500 kilometra prek detë. Dhe me këtë ritëm që kam filluar turizmit ashti dhe me këtë ritëm që kam filluar mjetet lundruse në Shqipëri, ju do të duhet që në çdo 30 milje, apo 25 milje, që ti mbash nën kontrol dhe ti mbash në siguri, që kesh mundësi të shkosh të andimosh atë kur tjetë në vështirësi në detë. Ne kemi nevoj të hapim detin. Ne duke, po që të hapet deti, duhet të krijuar ca kushte paraprake. Se me deti nuk ka shakas, si shtë tash. Që të hapet deti duhet që në çdo 25 milje të ketë një unita, apo një qëndër me radio,
me dezhur, me oficer marine dhe me një roje bregdetare. Që në momentin që turisti apo kushdo qoftë, lundrusi huaj apo kushdo qoftë, më mbaj mend në 2007 ishte qenë një koreano jugor që lundronte për në Kroaci dhe e kapi një stuim e madhe tek derdhja e Vjosës. Ai pas kishte qenë vetëm edhe ishte tremur siç duket, edhe bëri gabimin që u afrua në brigje, se normalisht kur rritet stuia duhet largohesh nga brigje. Ai bëri gabimin që u afrua në brigje dhe tek dalja e Vjosës kishte ngecur ajo, ai bulba që kanë poshtë anijet me vela, varga me vela kishte ngecur atje. Dhe kërkonte ndihmë, po jepte sinjalin SOS me radio, edhe e ka kapur brindizi dhe ne këtu nuk e kapëm atë. S'kishim edhe me çfarë do dilim njerë, edhe po ta kapnin ta kapiteneri tona. E ka kapur brindizi dhe e ka ndihmuar ata, duke qenë i aftë ai kapiteni që është përgjigjur këtia, e kishte pyetur çfarë modeli varke ke, e të tjera tjera, i njifte të gjitha modelet e varkës, e varkave, njifte edhe pjesën teknike të varkave, i kishte thënë të punojnë të katër pompat e Sentinës, po i kishte thënë, okay, zmonto atë bulbin edhe aty afër ke një port, për portin e Orikumit, zmonto bulbin, i kishte thënë, ndezi katër pompat, nxirr ujin me pompat, se do e mbrish deri atje. Edhe kështu kishte bërë, i kishte mbritur, po ja kishin dhënë asistencën nga Brindisi, këtu në brigjet tona. Imagjino ti çfarë mund të ndodhi me duk. Prandaj doja të thosha që para se ta hapej kështu edhe të jepeshin këto patentat që njerëzit do vriten me njëri tjetrin në det, se nuk njohin asnjë lloj sinjali, nuk e din çfarë është një sinjal detar e tjera e tjera, duhen krijuar këto kushtet e asistencës që të paktën duhet të jenë 25 milje njëra nga tjetra në shërbim 24 orësh. Kështu që ty të duhen jo 5 oficera në vit, po të duhen shumë, se nuk do jetë vetëm ai oficeri, do jetë edhe marinari. Plus që mund të një prej mënyrave për të rigjalluruar qytetin është japësh jetë detit, sepse skela tani nuk do jetë më kur skela që ka qenë, nëse deti nuk do jetë plot. Unë uroj vërtet të rihapet shkolla e marinës, sepse nuk kemi pse mendoj vetëm për ato kushtet për kamariere, kujtëm për shërbim. Ne nuk jemi vetëm në shërbim, dhe sidomos në Vlorë që kanë nevojë të drejtojnë. Shkolla e marinës, për shembull, për ata aq oficera sa ka nevojë marina tregtare jona, apo marina ushtarake jona, e përgatitën në Livorno. Më dhe në ato oficera që vinë dhe emërohen pastaj në vëndet në kapitenerit e portit, Durësit, Shëngjinit, Blorës, Sarandës, Trimarës, ata të fundit përgatitën në Livorno, në shkollën e Livorno, s'ku e ka seden edhe Ameriko Vespucci që sot është në Durës, besoj e di që ka Durës Ameriko Vespucci. Kështu që, po unë them për këta që do na duhe neve për gjatë një tregtetit, që të mbajnë që tjetë roja bregdetare, guardia kostiera, tjetë e mbuluar, që të mbuloj lundrusin, për shdo loj defektia, për shdo loj nevoje që të ketë, se nuk është vetëm deti që prishet koha, po janë shumë, në det ndodhë shumë, ndodhë shumë gjëra, që duhet jeshi pregatit. Shu që unë do të ndoj, me aj sa mundësi do kemë, do të ndoj. Kam menduar të shikot e fundit të shkoj të kretari bashkisë Vlorës, kam ja 2-3 projekte për hapjen e detit si shtu ati, po që ti dëshiron mund të shkojmë dhe bashkë të kaj. E do t'i japim, unë do t'i jap disa, jo vetëm për velën. Shqipëria ka nevoj për edukimin e të afruarit në det. Se si mund të aproqosh me detin, si mund të fillosh të lagesh në det, jo vetëm të bësh notë, po të bësh dhe aktivitet e tjera sportive. E vërtet, sepse nuk mund t'i kushtojmë vetëm agroturizmi, se ja hëngrë, po pastaj? Jo, shikëm. Agroturizmi është njëra nga ato që po të thoshja unë. Në 2008 më vini këta miqë të velista që këtheshin nga Greqia dhe do një tiknin në Triesta, në Venecia, edhe kure më merin telefon dhe kur isha këtu në Vlorë,
ata ktheheshin, vetëm e vetëm që të shikonin, më thoshin, për 10 minuta ti na çon 1 metër lart, çoni çon llogara atë. Se kishte vranishti, apo qa temun të kuqi, apo vajza, o qa temun to, qatra që kanë filluar të mëzohet. Në vajzë, në vajzë, në kuqë, kudo. Shko, këshu e ndrojëm, Lorem. Po, idealistët e dëshirojnë një gjë, janë pragmatistët, ata që drejtojnë pasaj që e bëjnë, si që e bëjnë. E di, po ja, se s'bëjnë që e ka shkollaj, në bëjnë në me ndra. Po bëjnë. Nuk po gjithë do të një pragmatist më të fortë se mua. Unë jam shumë. Por ata që janë rrugë janë gjithmonë ndërimtarët, janë pa dyshim ndërimtarët, edhe ata që kthehen, si puna juaj, ata janë atë dheu, sepse ata e dinë si iket dhe dinë si kthehen, dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kështu që unë ju falenderoj shumë për intervistën, kënaqësi. Faleminderit, unë po as vështirësi të mëdha financiare, por nuk dorëzohem. Një ditë do të ta shpërblej fakti që nuk dorëzohesh, për këtë jam e sigurt. Se si nuk e di, po do flasim përsëri. Gjithsesi, unë do vi të takoj në Vlorë për të parë laboratorin tuaj. Kur të duash. Dhe të shoqërojmë intervistën me ato që unë do shikoj në Vlorë. Kënaqësi që folëm, faleminderit. Edhe unë, faleminderit, mirupafshim. Ishim me zotin Kastriot Zilja, ishim live nga Vlora, një histori e jashtëzakonshme mbijetese, që bëri direkun e parë me pjergullën në shpis, dhe pas e u këthuja me anje me vela, me vark me vela në Vlorë. Dhe tani ndronë veljerat të mbushin gjyrin e Vlorës, njërën për gjyreve më të bukura në botë. Se këtë nuk e thonë vetëm ata që jam lonjatë, po e thonë edhe ata që e njojnë detin edhe gjyret në botë. Kënaqësi që ndam këtë intervjistë, do t'jemi përsëri bashkë për të rikuar tjera histori njerëzore. Histori pa montazh, po me mesazh. Mos haro, subscribe në Dritare Televizion, një klik t'i gjenë një mik, në gjenë e në Shqip që të dëgjojmë kur do të regosh historinë tënde, dhe frymësojmë të tjerë të tregojnë, apo të ndryshojnë, apo të përmirsojnë mënyrën e jetesës, ku do qofshin, ku do ka Shqipëri. Faleminderit.